Senatori republikan John McCain ka deklaruar se pushtimi i Ukrainës lindore nga Rusia do të ishte një shkelje me pasoja tepër të rënda, që mund të gjenerojë një përgjigje shumë të ashpër nga Shtetet e Bashkuara dhe Evropa. McCain foli në Kiev ku ndodhet me një delegacion të Senatit amerikan që po takohet me udhëheqësit e përkohshëm dhe të opozitës ukrainase. Senatori tha se është tepër i shqetësuar lidhur me njoftimet se trupat ruse po i afrojnë më shumë kufirit lindor të Ukrainës dhe po kryejnë manovra ushtarake. McCain shtoi se nëse Rusia pushton Ukrainën, Shtetet e Bashkuara dhe aliatat europian mund të shqyrtojnë veprime që nuk i kanë marrë me mend më parë në marrëdhëniet me Rusinë. Ai e cilsoi referendumin e planifikuar për të dielën një saim, ndërsa demokrati Dick Durbin e cilsoi si një zgjedhje të tipit sovjetik, ku dihet qartë se si do të dalë rezultati.